Çfarë sistemi ka sot Shqipëria? Jemi në demokraci, regjia bën përpjekje që kur Bushati flet ose Kajsiu, këta janë afër njëri tjetrit dhe pastaj vijojnë edhe kolegët. Çfarë sistemi kemi sot? Ka sot Shqipëria, jemi në demokraci, në regjim autoritar, në diktaturë. Si e përcaktoni ju këte? Ja le të fillojmë këtu Bushat. Pra, sipas jush, çfarë sistemi ka sot Shqipëria? Jemi në demokraci, në regjim autoritar, afër diktaturës, si shtu ati, si e përcaktoni ju? E të jemi në bisedë. Midis një regjimi pastaj o varet nga përcaktimet, nga formulimet e shumta që mund gjesh autokratik deri në diktatorial. Dhe ka shumë raste që tregojnë këtë. Më gjeni një regjim tjetër demokratik, ku pothuajse gjithë opozita kryesore ka kaluar përmes burgjeve. Më gjeni një vend tjetër që e quan veten demokratik, që të ndodhi ajo që ndodhi në Himar. Më gjeni një vend tjetër që quhet demokratik, që të ndodhi ajo që ndodhi Agon Channelit. Më gjeni një vend tjetër që quhet demokratik, që t'i minojnë po në atë mënyrë me Irfanit hotelin ashtu si që jam minuan, jo se nuk ka hotelet tjera të ngjashme, po sepse është një pronar mediaj që një moment autokratit nuk i pëlqeu qëndrimi i tij. Më gjeni një vend tjetër që të gjithë televizionet kombëtare janë lëpirësit më të madh të autokratit. Mund të vazhdoj lista edhe shumë. Pafundësisht. Se kaq, duke futur këtu sidomos përdorimin e drejtësisë si një mash e një njeriu të vetë. Drejtësisë si një mash thua një njeriu të vetë. Dhe a jemi më afër Putinit, Erdoganit, Alijevit, apo jemi më afër Gjermanisë, Francës apo Italisë? Pra, zoti Kajsiu, zoti Bushati në përmbledhjet shkrimeve që ju i keni adresuar njëri tjetrit, ka këtë konkluzion për sistemin që ne kemi, që ai është një regjim. Sistemi që ne kemi këtu është një regjim. Pra ne jemi në diktaturë. Si e përcaktoni ju këtë? Ndryshe nga edhe... Unë mendoj që debati nuk është kaq shumë për llojin e regjimit, se sa një debat shumë i thjeshtë për zgjedhjet, ç'a ndodhin në zgjedhje, ishte fars, masakër apo patëm. Pyetja e dytë unë kam në dy zgjedhjet e fundit. Larg nuk të ndëgjon. Jo, po dëgjon. Në pyetjen e dytë, unë hyj menjëherë aty, por në thelb del. Dakor. Bushati nuk e ka përplasur vetëm me ju këtë ide në regjimit. Edhe me ne, dhe me shumë të tjerë, dhe me veten, dhe me të gjithë. Pra, unë hyra këtu dhe pastaj kaloj menjëherë te zgjedhjet. Unë mendoj që ne nuk e kemi të qartë në çfarë regjimi jemi, sepse është një sistem i ri politik, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Amerikë nuk e dim se çfarë është regjimi, se shumë nga këto fenomene që po përmend Bushati po i shikojmë edhe më të zhvilluara demokratike dhe jo më në Shqipëri, jo për të justifikuar si fenomene, por e them këtë që ka një krizë të demokracisë në nivel global. Dhe më duket i mirë diskutimi dhe debati për ta përcaktuar se cili është sistemi ynë politik. Sepse mendoj koncepti diktaturës, autoritarizmit në mënyrë të pjesshme e përshkruan, po jo në mënyrë të plotë. Unë po përpiqem ta mendoj sistemin si neofeudalizëm politik e quaj unë. Në thelb, çfarë është ky sistem? Është një fragmentizim i sferës politike në feude, ku secili është zot në feudin e vet. Rama është zot në feudin e tij, qoftë në qeveri, qoftë në parti socialiste, dhe nga aty po merr ka shumë përmasat e një monarkie, që mund të jetë nesër ose pas nesër dhe absolute, nga kontrollon pjesën tjetër, kapjen e mediave etj. Berisha është në feudin e tij dhe është një sistem që ka të bëjë shumë pak me konceptet universale të drejtave të njeriut, të parimeve të demokracisë.
Dhe është një fenomen që po shikojmë sot në Shtetet e Bashkuara me Trumpin. Trumpizmi funksionon si monarki ose si republik. Ne po kalojmë nga një sistem republik që ishim, pavarësisht ishim perfekt ishte republik, në një sistem feudal ku secili ka feudin e vet. Pra pronari i medias ka feudin e vet, kryetari i opozitës ka feudin e vet, dhe ata aty bëjnë ligjin, bëjnë normat, nuk kanë norma universale. Pra, brenda Partisë Socialiste nuk ka norma politike që përcaktojnë as meritokracinë, as në logjik politike. Është ajo çfarë thotë krye feudali, që në këtë rast do ishte zoti Rama. E njëjta gjë përsëritet edhe në sferën themi të opozitës. Në këtë aspekt kemi një kryerje të demokracisë, sepse demokracia pa një hapësirë publike, se edhe hapësira publike është fragmentizuar, secili është në feudin e vet, secili ka krijuar të realitetin e vet. Pra, faktet e mia thonë që jemi në masakër, faktet e tuaja thonë që jemi në zgjedhje, dhe kjo e pamundson demokracinë, e pamundson diskutimin publik, pamundson dhe vlerësimin e akteve politike, sepse nuk ka norma universale. Janë norma që i vendos secili feudal, themi, duke filluar nga e rëndësishme që është kryeministri, në feudin e tij. Pra, unë deri tani këtu kam arritur pak a shumë të spekuloj që jemi në një neofeudalizëm politik ku parimet e demokracisë janë ngryer, janë boshatisur, është fragmentizuar sfera publike, sepse dhe mediat nuk flasin në emër të interesit publik, por shkapja media politik, aty pastaj hyn edhe krimi i organizuar. Kjo do ishte pak a shumë për mos ta rënduar më shumë diskutimin për caktimin im. Atëherë le të hyjmë konkretisht te një pyetje konkrete, ajo që ju e thatë përpara se pasi unë bëra pyetjen e parë. Rama i fiton zgjedhjet apo i vjedh ato? Çfarë na tregojnë dy zgjedhjet e fundit parlamentare në Shqipëri, 2021 dhe 2025? Bushat? Është e rëndësishme të mbajmë një qëndrim për pyetjen tuaj të parë, sepse në një farë mënyrë ajo na jep një përgjigje edhe për pyetjen tuaj të dytë. Pra, në qoftë se nuk jemi në demokraci, atëherë do dalim idiot po folëm për zgjedhje. Në qoftë se jemi në demokraci, atëherë ha diskutim a u vodhën zgjedhjet në demokraci apo jo. Pra, prandaj duhet përcaktimi të parës. Tani, këtu është ajo pyetja që ore i fitoi Rama apo i humbi Berisha? Të zgjedhjet. Po i fitoi Rama apo i humbi Beleri? Se Beleri fitoi. Një nga figurat më të urryera të gjithë opinionit publik shqiptar me apo pa drejt. Çfarë i bën? Ja vodhën me spak. Bën zgjedhje pas 2 vjetësh. Fitoi Partia Socialiste. Jemi në demokraci? Jo pra. Por ta marrim në... Jo pra, sepse... Ta marrim në zhvillim çdo gjë, Bushat. Ti marrim. 35 vitet tona. Po pra. Kemi kulme të tilla që në 96 ishte një rëmbim katastrofal i zgjedhjeve. I tmerrshëm. Po, vitet të tjera, zgjedhjet të tjera kanë qenë mjaft të dyshimta në kohë. 2001 katastrofal. Po, katastrofale. Pra ti marrim në 30 e ca vjet tonat, të cilat nuk janë vetëm këto vite, dhe nuk janë vetëm këto 2 zgjedhje. Po ti debatin e ke, a ka qenë 30 vjet Shqipëria në rregull apo jemi tani në rregull? Sepse kush është thelbi im dhe bëre shumë mirë që e lidhe... Jo, do ta lidh sepse kam jetuar në këtë shoqëri, edhe ti. Me masakrat e tjera zgjedhore. Se një nga gjërat që mua më bëri të thellohem në replikën me Kajsiun ishte pikërisht, nuk e dia... Çfarë ndodh? Je vogël, po. Hajde, pa problem. Se jemi në live dhe ndodhin. Një nga gjërat që mua më bëri të thellohem replikën me Kajsiun që pikërisht kjo. Fakti që teza e Kajsiut që thoshte, krimi mund të ketë bërë në i gjë, në i manipulim vote mund të ketë pas, por Ramës nuk i duhet se Rama është fitimtar. Pra edhe pa këto Rama fitonte. Është teza që të gjithë mbrojtësit e krimit zgjedhor, në 96-ën çfarë thoshin? Ore, Saliu e prishi pak tani fujfuti dhe këtyre Gonxhes e këtyre Erion Braçes në i dru. Po i fitonte 96-ën, po vodhi pak. Po që thamë për Nanon dhe Ilir Metën gjithë mbrojtësit e vjedhjes votës në 2001-shin? Ore,
Pasëja tani që do fitonte me Saliun e 97, do fitonte, po vodi pak. E pare punës, nuk ka këta janë politikan, nuk janë kleptoman, që vjedhin pak për qef, vjedhin për të siguruar pushtet. Dhe dyta, unë mendoj që një njeri që niset nga bon sensi, njeri që ka një shqetësim intelektual, merret me atë që vjedh pak edhe sikur këtë vjedhi pak, jo me atë që nuk arriti dot atje ku duhej. Prandaj unë them, kjo është një nga tezat më të rrezikshme që e ka varfruar. Por, ka një gjithë thjesht bushat. Ti tani e arbitri apo palja këto? Arbitri. Por unë, ti ta kuptoj njerëzit, arbitri shtu. Ja ku është arbitri. Kur ti voton për Arlind Qori, kur këta këtu nuk voton asjeri për Sali Berishën, atëre ku ti gjejmë votat për Saliun? Blendi Kajsiu do të e kërkosh. Që se shfare këtu, ku do t'i gjejmë votat për Sali Berishën, për opozitën shqiptare? Se ti ke votuar, zotri, ti mund të vish të mbrosh opozitën këtu, po ti ke votuar për Arlind Qorin. Na e anashkaloj. Jo, nuk e anashkaloj fare. Unë po të them një gjë shumë thjesht. Zotri, po të them që ky popull shkon në kutinë e votimit, edhe sipas interesave, edhe me otomanizmin që ka brenda, që kemi ne një pjesë. Pra thua ti. Po. Do me thënë ti thua, ndërsa derisa Bushati voton për Arlind Qorin, atëherë Berisha s'do fitoj kur. Kjo është nonsens. Se mua më shqetëson një gjë tjetër, që unë mendoj që Arlind Qori ka, në mendimin tima, vizionin më të mirë për këtë shoqëri. Problemi është, a do bëjmë tani një proces kundër Arlind Qorit? Jo. Ore, ky njeri që thot nga mëngjesin darkë është i vetmi, që Shqipëria është një vend oligarkik. Pse mori vetëm një deputet? Do me thënë nga që shqiptarët mendojnë që s'kan problem me oligarkin, apo nga që nuk janë të lirë të votojnë si për Berishën dhe për Qorin dhe për Lapajn dhe për Shejajn që janë partitë e reja, sepse është e pamundur që në një sistem ku mungon demokracia të lindin alternativa. Po ti do të diskutosh çfarë ka ndodhur konkretisht. Konkretisht? Diskutosh që Saliu dhe Edi Rama kanë ndërtuar një sistem për vete që kanë vrarë edhe Qorin, edhe Lapajn, edhe Agron Shejajn, edhe të gjitha të trinjt. I kanë vrarë, i kanë ekzekutuar. Me konsensus. Me konsensus të dy për të qëndruar të dy në pushtet i kanë vrarë. Të ndryjë... I atë ja dhe një fjali. E mband besoj mënd se bashkë kemi qenë atere të ati burrit në Vlorë që e tradhtoi gruaja. Dhe i tha shoku, dhe këtë ta bëri Saliu shkret. Ate kishte tradhtuar gruaja. Unë baj mend një tjetër. Tani ti vazhdo me Saliu. Djes pas që të dy, unë mbaj mend një tjetër para se të kaloj te Kajsiu, bëni gati Kajsiun dhe pastaj te kolegët. Mbaj mend një gjë tjetër, që unë e njoh vendin tim, dhe që do doj kohë që të shkoj, nëse do shkojë, se kam dyshime që nuk shkon, unë mbaj mend një gjë të Ismail Kadares me Razgush Poradecin, që rinte vetëm me qenin në Pogradec dhe i vinte për vizitë vetëm rallë Ismail Kadareja. Edhe e pyeti një herë, Ismaili tha, në sistem jemi tani, jemi në socializëm, do t'i Razgushita. Pra, shoqëria joni, dashur Bushat, është një shoqëri e cila do kohën e vete të gjitha. Në qoftë se ne do vendosim që këto 5, do me thënë, do zgjedhin mes një opozite që ka mbaruar, ka dhënë frymë, ka vdekur, dhe një njeriu që bën çfarë të doj në këtë vend, pasi vdes kjo opozit, unë jam dakord të diskutoj me ty. Po jo të thuar që i pas ka marrë ky dhe i pas ka vdekur të gjithë. Kajsiu dhe ndryjnë kolegët. Dakord. Le ta përfundojnë këta debatet e vetë. Jo, po se përfundojnë ata se bashkë kanë, edhe ju do juni. Jo, se është luksi, ju Për ta përfunduar se kam përshtypjen që po e monopolizojmë shumë debatin. S'pari njërë të përcaktojnë termat, ato që zoti Haxhiu mos gaboj ka thënë qartësimi i gjuhëve, dallimi i koncepteve, sepse nëse flasim masakër, fars, gjenocid, humbet i gjithë debati. Këto janë ato realitetet alternative që krijon secili. Dhe aty nuk debatohet, sepse ne duhet debatojmë interpretimin e fakteve, po jo fakte. Tani kush janë faktet? Ka 2 fakte për mendimin tim, që mund të interpretohen, po jo të kontestohen. Zgjedhjet e 20 e fundit nuk ishin as fars, as masakër elektorale. Dhe për mua ky është fakt. Pse? Farsa elektorale ose masakra elektorale
farsa do të thotë mashtrim në këtë rast. Masakra elektorale do të thotë që vullneti u tjetërsua, ose fakt që vullneti u shua. Pra, tjetërsimi i vullnetit do me thënë, votuan për kandidatin A dhe zgjedhjet ja dhanë kandidatit B. Kjo ndodhi, kemi shembuj të farsave, kemi shembuj të masakra elektorale, e fundit në vot ishte Venezuela. Dhe do ndaloj pak të Venezuela, sepse do të kemi një pikë reference, për çfarë po flasim, se po e quajtëm masakër dhe farsë, zgjedhjet e fundit, çfarë do t'i quajmë vetë zgjedhjet e 96, çfarë do t'i quajmë zgjedhjet e 97. Do ngelemi pa fjalë. Në Venezuelë fitoi opozita. Nga e dim, nxorrën komisionerët e opozitës proces verbalet në mbi 50% të vendeve të votimit. Dhe nga kalkulimi që u bë nga këto proces verbale, doli që gati 60% votës e mori opozita. Qa bëri Maduro? Deklaroi rezultatin elektoral me KQZ-n ku kishte vënë gjithë njerëzit e tij, pa bërë publike proces verbalet. Dolën njerëzit në protesta masive në Caracas, në zonat që quhen barrios populares, që janë zonat popullore, zonat e varfra, ku mbështetja për Chavizmin është shumë e madhe. Pra jo vetëm zonat e pasura, por edhe zonat e varfra të protestojnë, sepse i vodhën votën. U detyrua të nxirrte ushtrin, u detyrua ta hiqte atë Maria Machado, që ishte kryetarja de facto, arrestoi pafund opozitar, pra për ta mbyllur rrinë në pushtet nëpërmjet një diktature ushtarake. Ajo që ndodhi në Venezuelë, dhe këtë e din gjithë, ato zgjedhje nuk i njohu as Lula da Silva, presidenti i Brazilit, as Boric, i presidenti i Kilit, i majt, as Gustavo Petro, presidenti i Kolumbis, i majt edhe ky. Dhe aty është një shembull, pra kjo është pika e referencës e një masakre elektorale, ose mund ta quajmë farsë elektorale, ku zgjedhjet i fitoi opozita, dhe këtë e din të gjithë, dhe fitoria ju dha pushtetin. A ishte ky rasti në Shqipëri në zgjedhjet e fundit? Absolutisht që jo. Tani nga e dim këtë ne që nuk ishte ky? Ne këtë e dim sepse kemi barometra, siç kanë Caracasin ata në Venezuelë, këtu Tirana është barometri. Aty është ku ka më pak ndikim krimi organizuar, vlerja, shitja e votës, gjitha këto. Dhe këtu vim te gënjeshtra e dytë, që po e prodhon opozita, dhe kjo është për mu tragjedia e opozitës, që prodhon gënjeshtra më të mëdha se pushtetin. Vën që ta luftoj pushtetin me të vërteta, e lufton me gënjeshtra. Që është që Berisha i humbi zgjedhjet nga krimi, jo nga mosbesimet, jo nga braktisja elektorale. Shifrat flasin qartë për këtë. Pra, PD-ja humbi në Tiranë, në të 11 njësitë administrative të Tiranës urbane. Në të gjitha sondazhet dilte pas PC-s. Në të gjitha sondazhet populariteti i Berishës ishte shumë nën popularitetin e Ramës. Pra, braktisja e Berishës nga elektorati nuk mund t'ia veshësh krimi të organizuar. Kjo nuk do të thotë që krimi i organizuar nuk e fryu. Pra, mund të debatojmë nëse fitojmë me 83 mandate, me 80, me 70, me 75. Po do thuash që Berisha humbi nga krimi dhe jo nga mosbesimi, humbi nga krimi dhe jo nga braktisja e elektoratit, kjo për mua bie ndesh me faktet. Prandaj nuk mund të quhet as masakër as farsë elektorale. Kjo për mua është një fakt bazik. Shet, kjo është përplasja juaj. Një pjesë e përplasjes, po e nis nga kjo e fundit, po e shmang Venezuelën për ekonomi kohe. Do me thënë, teza e Kajsiut është, po të kishte zgjedhje të trukuara, Tirana, ku krim s'ka, do ishte ndryshe. Tani, a mund t'i kemi sytë në balë dhe mos shojmë çfarë është Tirana? Po çfarë ishin kriminalët e PSD-s? Të gjithë antarë të shtabit elektoral të Partisë Socialiste që kanë vjedhur 30 milion. Më i paftim botë mund t'jetë Belind Kliçi, por çfarë thoshte? Po më vjedhin njerëzit në PSD të Erion Veliajt. Pra, e njëjta makineri ka punuar po njësoj. Nuk ishin kriminal që bën drogë, ishin kriminal që vidhin paratë e bashkisë dhe i çonin për zgjedhje. Që PSD-ja dhe Erion Veliaj nga burgu i morën votat. Se ishin burg në votat e përgjithshme. Burg, patjetër ishin. Po, ai mekanizëm thua ti, nuk funksionon më. Pra e bën atëherë dhe se bën tani. Punon njësoj mekanizmi. Është i njëjti mekanizëm
D-ja e Veliajt me mekanizmin që ngriti Belinda Balluku në Fier dhe kudo në për Shqipëri. Pse ta them këtë? Po mirë, s'pas ka krim, po ato që i përdorën, se do më thuash dhe këtë ishte zgjedhjet kaluar, po këta i përdorën prapë. 900.000. Hap listën e mbyllur PS shiko fytyrat e tyre. 900.000. Dhe pse s'marrin vota? 900.000 qytetarë që ju vodhën të dhënat, që ja kanë besuar shtetit tyre, akshit, dhe i përdorin patronazhistët, a është ky krim që ndikon në zgjedhje? Pra, ne nuk mund të bëjmë sikur nuk i shohim këto fakte. Tirana gjithashtu është pjell e zgjedhjeve kriminal. Jam dakord, nuk ka Suelçel, nuk ka Troplin në Tiranë. Megjithse edhe këtë nuk e mohoj, po s'kam fakte. Por ama krimi shtetëror i cili shkatron çdo qelizë të zgjedhjeve ka qenë prezent në Tiranë. Dhe e fundit, që nuk ka të bëjë vetëm me krimin, a ka rënje opozita? Pra, a shpjegohet rezultati i Ramës me rënjen e opozitës? Patjetër që ka rënje. Dhe do ketë më shumë rënje në 2029. Pse? Po më gjeni një vend demokratik me të gjithë krerët e opozitës në burg. Ore, ju duket normale ato burgu që po bën Saliani? Si shpjegohet që vetëm spaku zhduku gjithë votat e Ilir Metës? Ilir Meta, gjasme, bëri spaku Ajdut dhe njerëzit reflektuan dhe umbën vota. Spaku bëri Ajdut dhe Erion Veliajn, po PS-ja u rrit me vota. Janë aq shumë gjëra që u lërasin sa nuk bën dot sikur nuk i shikon. Pra teza që krimi nuk ka qenë prezent në Tiranë është nga alibit për mua më të paqëndrueshme. Do me thënë si 50 deputet që ja dha thonë ju, që mori Sali Berisha i e ka dhënë Tirama. Ka që ka vendosur t'i jap, apo jo? Apo i mori vetë? Sarlin Qorit s'ja ka dhënë Edi Rama. Pra, regjimi ka të drejtë të kurri dhe të pengoj. Akoma nuk jemi në fazën që të asgjeson. Që të asgjesoj fare. Që të asgjeson. Por, dhe aq i duhet.